shum transparente parlamentare ndryshime kushtetuese Partia Socialiste konfirmoi se po përpiqet të bëjë marrveshje me të dy opozitat në mënyrë që të gjithë të dalin të fituar. Është ky reagimi i Toland Balles, kryetari grupit parlamentar të Partisë Socialiste, duke u përgjigjur sot një twitë të datës 9 shtator të nënkryetarit të grupit parlamentar të CDU gjermane, Johan David Wadefull, Balles tha se ne servion puna për marrveshjen e 5 dhe për demokratizimin e mëtejshëm të zgjedhjeve duke apur listat në mënyrë që njerëzit të zgjedhin partin dhe një kandidat. Pësë meriton lëvdata për këtë, tha numëri 2 i forcës që qeveris vendin të ulan bala. Më datë në nënqëshorë pas votës pro në parim të socialistëve për ndryshimet kushtetuese, vadeful shpreu keqardin që marveshja e pesjërshorit ende nuk është kodifikuar. Miratimi reformës zgjedhore, konsensuale, ndërpartjake, pas një ndryshim dhe zbatimi ti është thelbësor për rrugën e Shqipëris në bashkimin e Europian. Unë u bëjthirjet gjitha palve, veçanërish deputetve, të finalizojnë këtë kriter të rëndësishëm. Por për e balës sot e erdi vetëm pak pas një interviste për panoramën të Gjermanit, që spikati për Shqiptarët me përpjekjet për të zgjithur krizën para dhe pas 30 qëshorit vitit kaluar në Shqipëri, Në ngletari i grupit parlamentar të partijës kancelares Merkel tha se nëse do të miratojë në parlament vendimet për të ndryshuar marveshjit e pesjërshorit dhe kushtetutën, duke ndaluar formimin e koalicioneve zjedhore nga partit për para zjedhjeve, do të ishte shkelje serioze marveshjeve të pesjërshorit dhe 14 janarit, Kjo do të vendoste e parlamentin shqiptar dhe shumicën qeverisë se përfshirë kryeministrin kundër vendimit të gjithë krejerve të shteteve dhe qeverive të bashkimit e Europian të marrë në mars të këti viti dhe do të vindet në veçantin në pikpytje perspektivën e Shqipërisë në bashkimin e Europian. Bundestagu Gjerman nuk do të aprovoj konferencën e parë në dërë dhe hapjen e negociatave të antarësimit pra që kosa nuk miratojt marveshja e pesqeshorit nga parlamenti, pas një ndryshim dhe pa ndryshime kushtetuese që minojnë këtë marveshje. Nërka që ka ardhur edhe reagimi par nga prezident sa si tha se prezidenti Meta, thekson se kuvendi aktual ka vetëm 82 deputet legjitim, ku përfshien edhe 3 deputetet të cilët nuk pranuan të dori e qishen pas vendimit të opozitës e bashkuar. Meta u rikthejt logarive të vendeve në parlament, ku thekson se kuvendi ka formalisht vetëm 122 deputet nga 120 deputet që është detyrimi kushtetues, ndërsa procesi zvëndësimit ka qenë haptas anti-kushtetues dhe anti-ligjorë. Ndaj është koa atjepet fund gjdo marzie, fundi se cilës dijet qartë është mesajji i kreut të shtetit.